Ju flasim nga studioja virtuale e Flaka Media Group. Nga selia e Bashkimit Demokratik për Integrim në Tetov, lideri i kësaj partie Ali Ahmeti mbajti fjalim rreth emërimit të Talat Xhaferit si kryeminist i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Ju thash që të gjithë ne i kemi ëndrat tona për fëmijët ton, për veten ton, për vendin. Besoj ju kujtohet kur theksova që ne shqiptarët kemi ëndruar për liri, për barazi. Liria dhe barazia nuk vin lehtë, kërkojnë shumë sakrificë dhe përkushtim. Por edhe besim, besim që qëllimi do të arrihet. Më pyetën, a vërtet besoni që do të bëhet? Thash, jo vetëm që besoj, por edhe do bëhet. Ashtu besoja edhe në marrëveshjen e Ohrit, edhe në zyrtarizimin e gjuhës shqipe, edhe të flamurit kombëtar. Besoja që do të bëhemi pjesë e NATO-s dhe që do të hapim negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Besoj edhe që shpejt do të antarësohemi në Bashkimin Evropian, sepse Shtetet e Bashkuara të Evropës është ideali im dhe për këtë punoj çdo ditë. E nesër, vëllezër dhe motra, nesër është ditë historike. Nesër e diel më 28 janar të motit 2024, zgjedhim kryeministrin e parë shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Kjo ditë është historike, sa për shqiptarët, aq edhe për maqedonasët, si dhe për të gjithë të tjerët, sepse po bëhemi shtet dhe shoqëri e barabartë dhe po tejkalojmë të gjitha paragjykimet. Bashkarisht po ndërmarrim përgjegjësinë për t'i prirë vendit, jo njëri pas tjetër, por krah më krah, bashkë për një Maqedoni Evropiane. Jam mirënjohës që na besuat, u rreshtuat pas ëndrës tonë dhe që ky besimi juaj, kjo mbështetje e juaja, po shpërblehet nesër, edhe me një premtim të mbajtur, edhe me një punë të kryer, edhe me një ëndër të realizuar. Uroj të gjithë qytetarët tanë për këtë të arritur dhe jam i sigurt që vendi ynë po bëhet edhe më i fort, edhe më i barabart, edhe më i bashkuar. Por këtu nuk është fundi, kjo është vetëm fillimi. Kemi edhe shumë punë për të bërë dhe ëndra për të realizuar. Sot kemi nevojë të bashkohemi, të jashtrim dorën njëri tjetrit, të lëmë anësh gjërat që na ndajnë dhe të bashkohemi rreth gjërave që na afrojnë. Edhe para 4 viteve, por edhe gjithmonë, kam thënë që ne kemi ditur se si të bashkohemi për qëllimet e përbashkëta ku ka qenë e rëndësishme dhe vendimtare. Çfarë do të bëjmë ne nesër, do të definoj jetën e gjeneratave pas nesh. A duam të alëm besave dhe nipërve tanë një Maqedoni Europiane, apo një Maqedoni pro-ruse, një vend demokratik, apo diktatorial, paq, apo konflikt, përparim, apo vend numëra. Pikrisht, për këtë, duhet të bëhemi bashkë. Këto procese janë më të mëdha se cili prej nesh, por është në duarat tona që ta ndërtojmë ura dhe ta shtrojmë rrugën për realizimin e ëndrave. Përsëri, ta mbjellim të ardhmen sot që gjeneratat e ardhme ta korrin suksesin. Kur jemi bashkë, jemi shumë të fuqishëm. Kryeministrin e parë shqiptar e bëm bashkë ta bëm edhe Maqedoninë Evropiane. Bashkë duke besuar se ëndrat realizohen, po që se besoni dhe punoni. Kur guxuam, ja dolëm. Kur ëndruam, realizuam. 8 vjet. Flaka. Në çdo lajm. Lëm gjuhën. Shkruajm histori.
ishte mesazhi i liderit të Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti drejtuar kombi. Vazhdoni të ndiqni Flaka dhe Gostivari sot për të qenë në çdo moment të informuar. Mirëmbeçi. Flaka në bashkëpunim me Gostivari sot lansojnë rubrikën e re. Filter. Analizojmë informacionet që qarkullojnë në opinion. Recension. Verifikojmë burimin e informacioneve. Dezinformatat blokohen në filter. Lexoni Flaka dhe Gostivari sot për të qenë në kohë, sakt, sigurt dhe me profesionalizëm të informuar.